është duke punuar apo dhe duke vjedhur? Më shumë se 400 miliard dolar në vit nga këto projekte. Absolutisht. Atëherë, unë gjykoj që ju e keni fjalën për operacionet e tre agjensive kryesore të inteligjencës kineze për vjedhjen teknologjike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, apo jo? Po. Atëherë, që nga momenti që ka marrë drejtimin presidenti Xi Jinping në vitin 2012 dhe deri në ditët e sotme, një nga problemet kryesore që ka urdhëruar të gjitha strukturat e tij, pra Partia Komuniste e Kinës, ka qenë avancimi teknologjik i Kinës në drejtim të zhvillimit të inteligjencës artificiale, pasi konkurrenti numër 1 dhe i pa asnjë përveç Shtetit të Bashkuar të Amerikës, që është konkurrenti i vetëm, nuk ka Kina asnjë konkurrent tjetër në botë sot. Avancimi i prodhimit të raketave hipersonike, kapacitetet e rrjeteve kibernetike, rritjen e rrjeteve të avancuar të internetit 5G, kompjuterizimin dhe militarizimin e reve, armët robotike, armët antisatelitore, dhe si pas FBI-s, Kina vjell çdo vit nga rreth 280.000 student që dërgon çdo vit në Amerikë, bashkë me profesorë në shkëmbimet të ashtu quajtur shkëmbime shkencore, Kina arrin të vjedhë rreth 400 miliard dollar R&D, si quhen research and development, pra nga projektet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe mbi 200 miliard dollar në Bashkimin Evropian. Dhe këtu më lejoni të sjell vëmendjen tuaj. Ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shpenzuar miliarde dollarë për ta prodhuar për shembull avionet gjeneratës 5 F-35 apo F-22 apo shumë sisteme tjera që do duheshin një kohë shumë e madhe për t'i përmendur, të gjithë këto sisteme janë vjedh me një kosto prej 10 deri në 15 milion dollarësh në Kinë dhe sot këtë e shikojmë tek J20, J31, pra J20, J31 avionët e gjeneratës 5, helikopterët, nëndecet, fregatat, destroyerët, të cilat janë me kapacitete afërsisht të njëjta si pasojë e këtyre vjedhjeve teknologjike. Tani, kur e themi në këtë punën e vjedhjeve teknologjike, duke sikur është një gjë e thjeshtë, sikur i bie që këta qojnë studentët edhe amerikanët janë kaq sylesh sa ata dhe ju vjedhin dhe teknologjinë, domethënë, por kam përshtypjen se nuk është kaq e lehtë kjo gjë, domethënë. Këtu kemi ka një lojë të dy fishtë, jo me jo thjesht me shkencëtarë të cilët marrin formula. Pra në fund ditës Amerika është në kontroll të kësaj situate, në dieni dhe në kontroll. Ndodh gjithçka në mbështrimin e saj. Absolutisht që nuk është në kontroll dhe ky është një nga shqetësimet kryesore dhe kjo ka bërë pikrisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kongresi Amerikan, Senati të miratojnë disa ligje kundra vjedhjes së teknologjisë dhe këtë teknologji që Kina ka vjedhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të njëjtën gjë ka bërë edhe në Federatën Ruse, të njëjtën gjë ka bërë në Japoni, në Korenë e Jugut dhe në vende të tjera të zhvilluara si për shembull Gjermania. Por që ta argumentojmë ose ta bëjmë pak më të lehtë ose më të kuptueshme për dëgjuesit tuaj të nderuar, kjo fillon që nga momenti i hapjes kur leadershipin e Kinës e mori Ten Xiaopini në vitet 78 dhe deri në vitet 90 me hapjen e Kinës. Kina u tregua shumë e zgjuar dhe ndoqi doktrinën e mos tregimit forcës dhe të ruajtjes së fuqisë. Pra, në fshehtësit plot të fuqizoj, të vilte sa më shumë teknologji, ta prodhonte dhe të mos e demonstronte këtë përpara fqinjve. Dhe që nga viti 78, ftoi shumë kompani amerikane dhe perëndimore gjermane, franceze, britanike, ku si pasoj e pagesave të mëdha, një pjesë e madhe e këtyre shkencëtarve bashkëpunonin edhe kundrejt disa teknikave, po themi të pista, që kanë përdorë shërbimet kryesisht dy ministrit, Ministria e Sigurimit të Shtetit, MSS-ja dhe Ministria e Sigurimit Publik,
Të gjitha rastet e cilave përgjatë 500 faqeve unë i kam analizuar në librin Shërbimet Sekrete të Kinës. Është një problem real edhe sot në vitin 2024.